Kërcënimet nga Irani ishin në fokus të mbledhjes së Këshillit të Sigurimit Kombëtar të thirrur nga presidenti Bajram Begaj me drejtuesit më të lartë të institucioneve në vend. Temë kryesore ishte mbrojtja kibernetike një vit pas agresionit në portale qeveritare dhe shtetërore. Por A2CNN ka mësuar se në mbledhjen me dyert të mbyllura, Drejtoria e Antiterrorit dhe Shërbimi Informativ kanë ngritur alarmin se kërcënimet nga Irani ndaj kambit Ashraf të vendosur në Mans mund të përshkallëzohen edhe në sulme fizike apo terroriste. Edhe presidenti Begaj në nisje të mbledhjes nënvizoi se kërcënimet nga Irani nuk janë vetëm të natyrës kibernetike, të cilët janë kryesisht të lidhur me kërcënimet që vijnë nga Irani, qofshin këto në formën e propagandës, kërcënime diplomatike apo me natyrë hibride. Përpjekje për sulme terroriste ndaj kampit të mujahedinëve në Manz ka pasur edhe në të shkuarën, por ato kanë dështuar. Për arsye sigurie, një vit më parë u anulua samiti botëror i mujahedinëve që do të mbahej në Shqipëri. Pasi kreu i shtetit është njohur me informacionet më të fundit nga shish dhe antiterrori, një njoftimi shpërndar nga presidenca në përfundim të mbledhjes së Këshillit të Sigurimit nënvizon nevojën që Shqipëria të rrisë edhe kapacitetet e mbrojtjes ajrore. Institucionet të bëjnë vlerësimin e kërcënimit dhe rrezikut dhe do të marrin masa për forcimin e kapaciteteve të mbrojtjes kibernetike, mbrojtjes ajrore, forcimit të strukturave të inteligjencës për garantimin e sigurisë kombëtare. Gjithashtu presidenti i Republikës u kërkoi drejtuesve të institucioneve që të informojnë në mënyrë periodike edhe partnerët ndërkombëtar lidhur me çdo kërcënim që vjen nga Irani.